bën çfarë të duan. Po, po ta thosha unë do më thoshe këtë që po të them unë. Jo, ke gjën dorë ti s'ke gjën dorë. Tash po të zoja si nga duhet. Jo, vazhdo, vazhdo. Mund të mund. Ja ta të sugjeroj kam uradhën tani. Një sekond. Dua vetëm të sugjeroj teorikisht, jo të sugjeroj, jo të sugjeroj teorikisht çfarë mund të bëhet për ta ndryshuar diçka, për se statukoja është e sigurt që e kemi. Po. Pra, për ta ndryshuar diçka duhet të jenë që këta të mos kenë më administrim, mos kenë më. Tu i që administrimi. Kjo është gjëja e vetëm që duhet të shkojë në kodin zgjedhor. Nga kërkesa tona, depolitizimi. I që administrimin e zgjedhjeve nga partit. Ti nuk e di që zgjedhjet, ditën e zgjedhjeve kanë mbaruar? Nuk e di se kjo është një nga masat. Cilat masa? Për çfarë masa? Ne problemi e kemi. Tu problemi e kemi që Jo, por se tha një të dhënë shumë interesante. Në sondazhe del, Qedi Rama ka 48 Ore në vota ka 48%. 48% për çështje ke fjalën. Po, është një shifër shumë lart, shumë lart. Pas gjithë këtyre gjërave skandaleve që kanë ndodhur, ne gjithë shumë vite në pushtet. Më fal, do të ishte bjerë. Problemi është në vota, në vota. Ore në vota ka marr 48% vota. Po prandaj tani të flasim sekond tani. Po më se po dhe sondazhet pak ka shumë deltë 50%. Po ne sondazhun do them në vota. Ai ka mund çfarë duhet të themi, po do themi. Mi po më keq citove skrobla. Pra i ka marrë më pak se gjysmë. Jo, rezultatet aty janë, edhe të sondazhit. Dhe kur vetë shikon të pyetja, mendon se Edi Rama është i ndershëm, 28% thot që është i ndershëm. I bje 28 a 26, një gjithë tjilë. 28. 72% mendon që Rama është i korruptuar. Nuk është i ndershëm, se e kundër ta e mos të gjithë i ndershëm, dhe të gjithë i korruptuar. Dakor, ta e i bje tjetë. Kjo pëse ndodhë? Ndodh pikërisht për arsyen që po flas, që këtu gjithçka ndodh para se të futen njerëzin kutinë e votimit votojnë. Nëpërmjet media. Se kur vjen ajo ditë, pa kanë mbaruar gjithçka. Pa kanë mbaruar ju vini. Ne bëjmë zgjedhje. Zgjedhjet janë kthyer në një formalitet. Ta sqaroj këtu. Edhe siç e thash me një përfaqësues të majorancës, dhe një majmun fiton me paratë që kanë këta, dhe me kontrollin që kanë mbi mediat, dhe me ndikimin që kanë mbi mediat, dhe me përdorimin e pushtetit që kanë kur i afrojnë zgjedhjeve. Dhe një majmun fiton. Vetëm ta mbaroj, Po si do futen ju zoti Sheha? Tani ky është realiteti. Realiteti është çfarë mund të bëjmë para se të vemi që njerëzit vënë ditën e votimit. Se po vaje ditën e votimit, ka mbaruar gjithçka. Nëse mendojmë se ne do ta kapim Ramën. Ne do ta kapim Ramën ditën e votimit. Do ta kapim Ramën. Ne kemi dhe reklama. Do ta kapim Ramën gjatë numërimit. Gjatë shpërndajsh më të fjokë. Këtë e në kohë, këtë e në kohë. Përfundoja Bilikaj me cuzë, anis, lapaj në pjesë të dytë, me qënë se ngritit dhe pyetje në qëfar mund të bëjmë para në ditës të zgjedhjeve, pa. Nuk është e vërtetë. Sepse në partitë e reja që nuk kanë komisioner, u mundajnë votat nga komisionerët e dy partive të mëdha. Kjo është e vërtetë. Herën e fundit u hapën 32 kuti, nuk doli gabim. Shiko. Se dhe kjo demotivon njerëzit. Japi Lvizja Vezendosi dhe pa. Nuk doli në probleme. Japi Vezendosi dhe në shqitë e rësindash. Nuk, ja da them unë. Zotja Bileka, se vota një sekund. Fakte e që doli. Agroni ka për një gjë, agroni ka për një gjë të drejtë. Zoti Sheha, më falë, njës. Ka për një gjë të drejtë. Votat në Shqipëri vijnë, mblihen dhe deformohen pa hyrë në kuti. Po hyrë në kuti numërohen. Lere tani se tani çani kotën. Një sekond, një sekond. Ore ju, pse merrni flak kaq shpejt mos jeni për. Që mos dekurajm njerëz nuk ka probleme, sepse po dashje dekurajm. Ne do të themi të vërtetën, jo të kemi ashtu. Po të kanë vjetur votat. Ne themi të vërtetën. Ty ti kanë vjetur votat. U për mund të ditë të kemi vjetur. Ska qenë ajo që të thuajë. Votat janë në kuti, por ore unë. Ska të themi të vërtetën, jo të themi të vërtetën. Po jo kjo është vërteta. Tani unë nuk e di a ke qenë në kuti të numërimit. Tani problemi është në partitë. Po flisni para. Ne një sekondë tash se ta i pa i pa vështira. U tani po unë për mua është shumë e rëndësishme të thuash diku që s'po thuat vërtetë. Nuk preket, të treqim. Atë jo një sekondë. Pse është e rëndësishme? Po jam në stadion zgjedhor, ne ta them këtë pse është e rëndësishme. Po më nuk ka lidhje. E di pse është e rëndësishme. Thelbi është këtu. Këtu ky lloj diskursi që ky i vjedh votat e tjera etj. Pa dashje, e dekurajon qytetarin, sepse i krijon sensin. Po një sekondë apo më leta. Sensin baza është para se mos e nxjini ju mbaroj se diskutojmë. Bën po na blen votat. Nuk e di fare se çfarë do të bëjë baza se nuk e di. Atëre, më lër të shpjegoj. Ju do të gënjejmë një. Atëre, më lër të shpjegoj. Ju do të vërtetën, ju do luftoni për të gjithë votat. Atëre, nuk do të vërtetë. Jo, nuk do të. Atëre, hajde të diskutojmë. Çfarë ka kutia se më shohim në kutis. Atëre. Unë vras gjithë sistemin të kutis. Shkojnë votojnë. Vendosja nxori sa vota që ishin votën kuti. I nxori vendosja. Thelbi këtu. Tani këtu problemi se vetëm kutia, ti thash dhe probleme, thash policia i ndryn. Krimi që s'le të bësh fushat. Kush t'le të bësh fushat atje kur? Po s'morën ne të kriminalin në zonë. Në qarqet ndryshme. Ju zgjmenë ti u thon punoj se vet sin Serbi. Solo Subeja. Jo, jo, jo. Ja ta përfundoja Bileka. Ju zgjmenë pra. Biznesmenët që u thon punoj se vet. Votojnë.
administratës për këtë votojnë. Këto pra janë problemet. Tu është problemi që është i sistemi gjithë. Por janë këto probleme. Jo administrata vetëm. Janë, më janë këto probleme. Janë gjithë. E me gjitha këto prapë mund fitohet. Çfarë do bëhet? Prapë mund fitohet. Si pra se me këto probleme mund fitohet. Si ta duket më shumë. Lajmë të lutem, do të bëni një përveç. Ti do të thuash se fitohet pas reklamave, të lutem, se kemi taksative dhe s'dua të ta ndërpres.